Ligjvënës. Nuk është Ligjvënës Rama. Është kryetari i Mazhërisë. Ligjvënës është kuvendi Shqipërisë. Ai po tjetër. Ligjvënës quhet dhe Agronshe ajo. Çdo njerëz që është deputet që lidhet me Agronshe nuk është ligj vetëm. Thelbi në demokracisë. Po quhet Ligjvënës. Jo me OPK. Ligjvënësi dhe Grizvënës. Jo, Rama në parlament është 1 për 100 ligj. Po, po, ne ligjin, hyn në fuqi dhe zbatohet. Dhe zbatohet shmërinë e ligjit e ndjek gjykata. Po jo është Rama Ligjvënës. Dhe nuk ka faj. Jo, jo, nuk ka faj zoti Bushati sa ti mendon që çdo ligj që çon Rama duhet miratohet. Se kjo nuk e di që parlamenti quhet më në gjithë botë, ligjvënës quhet deputeti, ligjbërës. Parlamenti dhe mund ta rrotzoj. Lawmaker më quhet, po sa s'po e kuptonin logjikën. Ndërkohë që është dhe kryetari i mazhorancës dhe me rregull treshi, në qoftë se do ta ndrojë një ligj, ndron, se ne dimë që ka 80 vota sot. 74 deri 80. Të pra po them që është ligjvënës. Ti ligjvënës. Jo më ligjvënës. Ligjvënës është edhe Petro Koçi, ndele këndon live. Agroni më është ligjvënës. Çem do të godim Petro Koçi? Po po them tjetër gjë, mos ka nevojë të shkeli ligjin se mund ta bëj ligjin të tillë. Se ky e di parlamentin nga që niset nga funksioni me Ramën. Se ky nuk mendon për shkakun dhe ka drejt që mes atyre 80 që ka mund të ketë siç ndodh në çdo vend botës njerëz me ndërgjegje dhe me bindje politike që i thonë jo dhe kryeministri tyre. Kushtet ti e kanë rregullat e anushtar, ky çdo gjë. Gjore se kam thënë unë jo kryeministri për shumë gjëra. Për disa gjëra po. Për amnistinë jam kundra. Për shumicën jam kundra. Çfarë lidhje ka? Për çfarë tash? Për çfarë lidhje ka? Elisë për agon qendën kishin drejt. Për top çendën dhe e çun ke e çun për aktin terrorist dhe sot e çun kryeministri gjithmonë. Çfarë do ta mbajmë vëllai? Me çfarë do? Kjo është atmosfera e mohabetit. Po tani kjo është atmosfera ku jetojmë dhe punojmë burr. Është dëmshme pra. Ne kemi për vend ta dënojmë, pa kemi për ditën kurrizo bu. Baton. Po s'ken kurriz kryeministrin më. Ti je i lirë, ti të paktën. Unë kam pasur ndrim publik për ndërtesën për hotelin e zotit Hysem Belliu. Dhe e kam dëshkruar në të bardha të zezë.